Përshëndetje, unë jam Davina Dauti. Kjo është intervista ime 60 sekonde për Privé. Fletat e mesit a qkyhen a qkoqen? Qkyhen. Parja, për ty është? Jo, gjithçka. Cilin mashkull zë mund të refuzoja? Vesh një e Dione. A është falc estrada? Krejt. Sëher në jetë të ka thy zemra? Vesh një erë. Ma mirë me të fërku, a mi fërku? Asë një honë. Meshkujt, a duhen me të pas frikën? Normal po. Sa bojnë 7 herë 6? 13. A ki Rolex? Jo. A besën që seksi është gjatë jetën? Jo. A ke pas marrëdhënie sa për hatër? Jo. A e han hekrin? E ha. A është e vërtet që në fitness ushtron gjaks? Jo, nuk është e vërtet. A din me mje ljopën? Po. A guxon me shok kamermanin? Po. A e gjin vetën tek filmi 50 Shades of Grey? Se di. A i shet teshat sa hertë me të papare? Asni herë. A menon që i përgjon macës? Jo. A i e dhënd mas seksit? Jo.